Ju përshëndes të nderuar televizionistë, jemi së bashku në këtë transmetim të drejtë për drejtë me edicionin informativ të orës 15 si vijon me titujt kryesor. Dëshmitë e Nureddin Dumanit dhe dy të penduarve të drejtësisë zbulojnë një grup të strukturuar kriminal të drejtuar nga Plaren Dervisha, organizatori i atentatit ndaj prokurorit Arjan Doja. Dervishi që ndodhet në Dubai u shpall kërkim, ndërsa 5 bashkëpunëtor, miq e të afërm të bandës së Durrësit u arrestuan. Policia zbulon në Kukës një magazin me 10 bidon që dyshohet se kanë lëndë radioaktive dhe kimike të cilat do të analizohen nga Instituti i Fizikës Bërthamore. Policia arreston pronarin e magazinës, kumbante dhe armë zjarri. Shiu ju ka lënë në vendin Borës, se në të gjitha zonat malore në lartësinë mbi 700 metra ka nisur reshjet intensive shoqëruar me temperaturat larta të ulta. Bllokohet rruga e Arbrit. Në Vlorë, rëshqitja e dherave dëmton bypassin, inauguruar 6 muaj më parë. Në një intervistë ekskluzive me gazetarin Sokol Balla në Real Story, ambasadori amerikan Yurikim paralajmëroi të tjera non grata pas Berishës. Partisë Demokratike kimi kërkoi të mos zvaritet pas së shkuarës, por të shoh nga armja për të qenë një forcë qeverisëse. Me akuza, ju përgjigj Sali Berisha deklaratës ambasadores Yurikim Brëm në Real Story. Ai tha se demokratët e kanë bërë zgjedhjen e tyre, nuk shantazhohen nga një diplomate që ka dëmtuar imazhin e SBA-ve me qëndrimet e saj. Policia italiane zbuloi një tjetër shtëpi të mafiozit Matteo Messina Denaro në Palermo. Policia arrestoi dhe shoferin e tij, Lupino, i cili rezulton se ishte në DNI se për kë punonte, edhe pse në deklarimet e para pretendoi të kundërtën. Skiatorja e cila përfaqëson Shqipërinë në Lara Kulturi ka arritur një tjetër rezultat historik. Vetëm 16 vjeç, italiania e naturalizuar u shpall kampione bote për moshat 21 vjeçare duke e përshkruar këtë sukses unik.